Kemi ardhur këtu në fshatin Vrell të Goleshit, në komunën e Lipjanit, ku për shkak të rreshjeve të mëdha të shiut, të cilat kanë qenë që nga orët e para të mëngjesit, shtëpia e kësaj familje është vëshuar nga ujrat e zeza. I gjithë podrumi i kësaj familje është mbushur me ujra fekale. Për të ndjekur më shumë pamje dhe për ta parë gjendjen, ne do hym mbrenda, ku do vazhdojmë tek podrumi i kësaj familje, i cili besoj shihet edhe prej pamjeve, që tashmë ujrat fekale kanë hyrë mbrenda kësaj shtëpie dhe kanë prishur këto dy pajisje, të cilat gjende këtu, pra frigoriferi dhe makina e larjes. Po ashtu, kjo familje këtu kanë mbajtur edhe rezervat ushqimore, të cilat tashmë janë dëmtuar dhe të gjitha është dashur që t'i hedhen. Pra si shihet, ujë ka pasur edhe më shumë, mirë po kjo familje që nga orët e para të mëngjesit, pra që nga ora 10, kur edhe ka parë se çfarë ka ndodhur, ka filluar ta heqin ujin. Për të qëndruar këtu është pak e vështirë, për shkak që është një aromë shumë e pakëndshme, ku e gjithë shtëpia është mbushur me atë dhe është e pamundur të qëndrojmë, mirë po ne do vazhdojmë edhe pak mbrenda që ta shohim nga afër. Pra besoj që mund të vrehet. Kjo si pas familjes ka ndodhur për shkak që kanalizimi i këti fshati është i shkatruar që gati 4 vite dhe për atë arsye sa herë që ka rreshje të shiut ndodh kjo në këtë podrom. Pra, ne për të marrë më shumë detaje dhe për shikuar se çfarë do të bëjnë kjo familje dhe si do ta zgjidhin këtë problem, kemi këtu afër të zotin e shtëpisë, i cili do të na tregoj më shumë për këtë problem. Pra mund ta shihni edhe përmes pamjeve se çfarë gjendje ka arritur duke u munduar që spaku të shpëtoj disa nga pajisjet edhe produktet ushqimore të cilat kanë qenë aty, mirë, por nuk ka arritur të shpëtoj asgjë për shkak që uji ka qëndruar shumë gjatë. Përshëndetje, unë qëmë Agrën Shalja, nga Vrella, komuna Lipjanit, na që 4 vite e kjef njëtin problem. Para 10 dite e kom informu në nënkretarin e komunës Lipjanit, nuk ka marrë kur farmosa. Kemi bo ankesa me shkrim, me goj, por nuk kanë marrë kur farmosa. Sët nuk është hera parë, por shumë shpesh kanë duhet, por nuk ka pas rreshit maja, sëtë maja e ka përfri komplet për drumin, mi ka prish të gjitha pajiset, makinën e lames, frigoriferin, plus gjanat të shimu e shumë, i kom pas ato më ka duh me hedh, betorina ketë mi gju, plus më ka duh prej orës 10 me gru me hek, uje, të flisht të kretë që ka ka ato, unë nuk di mo që ka do të bajnë, që 4 vite e gjysë i është i njëti problem blokimi kanalizimit. Ta është mu po më dohet me dollë me prish kanalizimin tem, për mos mu mi ujtë apet mrena ka, me bon diçka ma keqë. Unë nuk di mo ku ankuë, mas di mo që ka bajnë, unë të është ketë o pajisë, më dohet mu mi gjusë, janë prish, janë djegë, prej orës dhe të hjek ujë, të hjek të fleshtë krejtë ato. Pra si që përmende komuna nuk ka marrë. Jo, nuk ka marrë kofar për gjësie, jemi konë në ujësielës, ka komuna. Komuna do të me shku në ujësielës, në nuk po di me ku me manku, sot kënë të ujësielësit Prishtines me bon gjblokimin e kanalizimit, po ha nuk ka shansa me gjbloku, hasa është gypi i shtypt. Bili njëti persona konë sot, apet para një viti që e ka gjbloku, ta këtë gypa nuk muna ha me gjbloku, hasa është i shtypt. E dhe si komuna, si ujësielës e dhe që është i shtypë, nuk po dimë asë ka me bon. Jemi rënë halë. Qarë planifikonit bëni sot gjaditës për shkak që aroma në shpe është duke kundërmuar mjaftë shome dhe është problem që të qëndroni sot këto? Sot është problem, sot do të më largu, do të më shko ose dikon të prind me najtë, ose do të me najtë me parfima, me parfimos, me hje këtë aromë. Problem është. Ma zdi edhe mund me mërë nëj smujt, minja, nëj qashtu të shuë që jarë. Nuk di edhe qka do të bajnë sot për shazotin. Jemi ra në halë. Problem është.
Ndërsa është shkatruar pajisjet shtëpiake, frigoriferi dhe makina e larjes, dihet që këtu ka një Po, kosto. ka një kosto, një kosto. 300 e diçka euro, frigoriferin e kom ble, 200 e diçka e kom ble makinën e lames, ato janë një kosto. Një shumë e madhë, plus, që ka kom pas gjana ato shimore, millin e ato pajisje tjera, që ka janë, që i marë një familje, që ka i dorë, ato ketë i kom hojë, i kom hedhë, në betorina i kom gjuhë, se së një përdorë ato, janë mush me u, janë mush krejtë, si millin, si gjana ato shimore tjera, që ka janë konkret, ato mu, do të mi gjuhë. Se së një përdorë. Qashtu edhe frigoriferin do të me gjuhë, do të me gjuhë, makinën e lame se o prish, o djel, rrima e ka djel, ka orë, gati den shkallën e parë, gati 20 santin, e ma shumë ka orë nivelli ujtë. E kumë thirë sot në kretarin e komunës, Diamant Bityqin, po, banë zgjidhje, edhe kërkun s'jan heqë. Erdhë usilë se i Prishtinës me zbloku kanalizimin, s'mojtën, tha s'mojnë, asë është gypi i blokun, dhe ta informuem, ata shta, atje në Prishtinë, tha ekipin që nuk këna bo, kur gjanë, ta shka bo, ta shte tuti, nuk pëdi mas vetë. Ta shë mundot, me prish kanalizimin të amë ato, që mos më mordhë ujtë kënjena, më më himrana, dhe të botë një zgjidhje. Dhe nuk është hera po që e din komuna këtë rast, është për mi 20 herë kemi bo ankesë, si me shkrim, si me goj, si kryetori katunit, a ki shale, a ka bo kërkesën, ankesën, edhe, a si po së pëmorën kur famosa, ku bëjë e vakti vota, pëmorën shpijëm shpijë, a që të ma votën muaj, që të ma votën muaj, a për qytetarë nuk po kujtësion për kur gjahinç, për kur gjahinç, mos i do mos për fshatin vrejlë, komuna Lipjarit nuk o të i bo kur gjahinç. Shumë falënderit. Më falënderit edhe për juve. Ne tani do të dalim jashtë për shkak që nuk është paksa e vështirë që të qëndrojmë brenda për shkak të ujrave që e ka mëshuar këtë shtëpi dhe aromës që mbanë. Mirë po, ne tani do provojmë të kontaktojmë komunën që të marrim një përgjigje se kur ndoshta do të gjejnë zgjidhje kësaj familjeje. Ne tani jemi duke provuar që të thrasim drejtorin e shërbimeve publike në komunën e Lipjanit, Burim Rustemi. Derisa drejtori të na përgjigjet, ne do i marrim pak në pamje pajisjet të cilat kjo shtëpi ka hequr nga podrumi i cili tashmë vetëse është i mbushur me ujë. Disa nga ushqimet nuk gjenden këto, për shkak që kjo familje rezilva që ka pasur është dashur t'i hedhë, për shkak që tashmë edhe janë mbushur me ujë dhe nuk mund të përdoren. Për momentin pra shihet që drejtori i shërbime publike nuk është i qasshëm dhe nuk është duke hapur telefonin, mirë po ne do provojmë ta thrasim edhe më vonë.